Bastet u mbyllën për Ervis Martinën, basi një muaj pas zhdukjes së tij, Babloku, Olsi e Fideli, bën gati projekt ligjin për t'i rihapur, ndërsa Endri Meksi bën reaktiv PPP në Moligix të Basteve Online me ortak vëllain e kryeministrit dhe administratore dhurata Meksin. Mëngjesin e të njëjtës datë 1 shkurt 2024, famkeqi Fidel Ylli doli në televizionin e familjes non grata për të sqaruar shkaqjet e vonesës së miratimit të ligjit për Bastet Online, kur nuk është as kryeministër, as kryetar kuvendi dhe as ministër. Në fakt, Fideli u jargavit duke tentuar të fshehtë të vërtetën që kryeministri Edi Rama do të i rihap Bastet si monopol për t'i marrë vet ai me Olsi Ramën dhe Endri Meksin, ku pjesë do kenë edhe sekseri Fidel Ylli e ortaku i tij Dalan Avdia, dërtues i kullës të sahati i Tiranës. Më 1 shkurt 2022, kryeministri Edi Rama dorëzoi në parlament projekt ligjin për rihapjen e Basteve, duke përdorur Fidel Yllin si gjoja nismëtar për rihapjen e tyre, gjoja në të mirë të zhvillimit të sporteve dhe fitimeve për arkën e shtetit, kur shteti do marrë vetëm 10%. Por prej 2 vitesh, projekt ligji për Bastet Online ka mbetur pezull dhe nuk po paraqitet për votim në parlament, nga që përveç se miratimi i kërkon 84 vota, Bablokut nuk po i binden as disa deputet të grupit Velie i Braça e Xhafaj. Për herë të parë për votim, Babloku e futi në agjendën e parlamentit në 18 maj 2023 e më 21 shtator 2023, por e hoqi dhe qysh atëherë e kalon pezull, megjithëse në buxhetin e 2024-s janë planifikuar 20 milion euro të ardhura prej tyre, duke nisur nga muaji i shkurt. Shkakun e bllokimit të projekt ligjit e sqaroi ditën e njëjtje ideologu Fidel Ylli, duke thënë se pengesë janë bërë skepticizmi i disa deputetëve dhe shpifjet në media, se Bastet do t'i marrë edhe Olsi Rama, madje thonë se jam dhe unë me ata. Për të bindur skeptikët, mediat, shqiptarët, Fidel Ylli ju përgjërua duke u betuar, është shpifje sigur Bastet do t'i marrë unë me edhe Olsi Ramën, por ju garantoj se nuk do t'i marrim ne. Por Fideli, që e di se biznes monopolin e Basteve nuk do ta marrë edhe Olsi Rama dhe vet Fideli, që është në pjesë me Endri Meksin e ortakun e tij Dalan Avdia, nuk tha se kush do t'i marrë licencat e Basteve Online. Dhe gjersa Fideli, Babloku e Olsi Rama nuk kanë synim për t'i marrë, përse kanë 2 vite që së bashku në Ministrinë e Financave dhe të Arsimit, e komisionet parlamentare me modifikime të projekt ligjit e lobime të opozita dhe nëpër media me çeqe, po bëjnë propagandë për to. Rihapjen e Basteve po e servirin si domosdoshmëri për fuqizimin e sportit dhe fitim për arkën e shtetit, kur sporti do t'i jepen 2 milion euro në vit, shteti do marrë 15 milion euro në vit, ndërsa privati do marrë afër 180 milion euro në vit. Nëse në këtë biznes nuk do ta merrte Edi e Olsi Rama dhe Fidel Ylli Endri Meksi i kompetentit të sudes, Fideli nuk do dilte çdo javë në televizione si tellalli i rihapjes së Basteve, duke u përgjëruar sikur po i digjet barkur për zhvillimin e sporteve. Tashmë është e qartë si drita e diellit që Bastet u mbyllën jo si një mas për të mbrojtur familjet shqiptare nga krizat e konfliktet, por për të shkatëruar Ervis Martinën. Fakti është konkret, një muaj pas zhdukjes së tij, Babloku, Olsi e Fideli bën gati projekt ligjin për t'i rihapur Bastet, ndërsa Endri Meksi bën reaktiv PPP në Moligix të Basteve Online me ortak vëllain e kryeministrit dhe administratore dhurata Meksin.